që kena me i full të ashbesoj edhe që u than edhe në deklaratën politike po dhe nga zëtë e redinaj në balafaqohemi me këto fenomenet e cilat ne besëm që të tri vitet e fundi mi aftushe ka të reguar që Kosova pëthoj se o fut në një kurs të gabuar e që duhet të këthejt në kursin e vetë. Në gjithashtu, këj koalicion edhe herë është një garantë që asaj orientimi të në strategjik, edhe orientimi në strategjik është taj që në ka si lirin, e shtetësie në kretë këtë që kemi një sot. Nuk thonë, kemi orientimin strategikë sot për sot? Orientimin strategikë, integrimi evropian evropiane, euroatlantikë, përshmonimi furt me ata të cilë në këndimuar morë këtu. Në këtu tri vitë dhe fundit, jo pak herë kemi, kemi parë par luhatje, më zbuti me tanë, kemi parë citata befasuse, kemi befasuar edhe vetën, po dhe edhe partnerët tanë, ka pas shkarje dhe një farë testime dhe eksperimente. Ne sot jemi këtu bashkë, dhe vëtu tjertë, për tanë që stopë, Kosova nuk, nuk banë të vazhdojnë në eksperimente. Ne duhet hapas sapi të vazhdojnë të konsolidojnë të afrësim shtetin tonë. Kjo është objektiv dhe kjo është që qëllimi i këti, këti bashkëpunime dhe këti koalicioni i sëdës ka dur të dyrë të hapëra, që ne i vazhdojnë të sikur dje në deklarime tonë dhe sot, dyrë të hapët i bëjtiftojnë gjitha ta, që besojnë se duhet i duhet Kosovës një alternativë sa ma e bashkuar e sa ma e poqishme, të gjemë rrugë të bashkëpunimit ashtu si që ne i kemi gjetur dhe të, të kemi Kosovat kete një alternativë serioze. E unë besoj për, që nga djetë tani ma Kosovat ka dhe një alternativë serioze për balë të asaj qështë ne e ndryshe nga e që ka për qëvri